Burimi i madh i paqëllimshëm i nitrateve rezulton nga aktiviteti bujqësor dhe më konkretisht nga përdorimi i plerave kimike me përqendrim të lartë të azotit dhe sasive të mëdha të përdorimit të këtyre plerave. Historia e përdorimit të plerave në Maqedoninë e Veriut filloi në vitin 1970 me ndërtimin e fabrikave për plerat azotik dhe plerat fosforik. Plerat kryesisht të përdorura ishin nitrate azotike, ure, superfosfor, klor, kalium dhe sulfati. Përdorimi i plerave ka qenë konstante gjatë periudhës 1985-1990, por pati një rënje sidomos në vitin 1990 me rreth 33% të konsumit mesatar gjatë 6 viteve të fundit. Ka kaluar një periudhë që ka shtuar pikërisht vlera e këtyre nitratave. Këto rënje rezultuan nga shpërbërja e korporatave bujqësore dhe firmave shtetërore, çoroditja e shpërndarjes së plerave, mungesa e kredisë për blerjen e plerave, si dhe reforma relativisht ngatalta në zhvillimin bujqësor. Burime të tjera ndodhse, burime të tjera të mundshme të ndodhjes janë për shembull mineralet. Këto të fundit janë vrejtur kërcënuese për ujin, çarja e kuferve, efekte televizjes dhe rimbushja e ujrave nëntokësor, fundosja e tokës dhe transformimi gjeologjik mund të shkaktojnë në terma afatgjate nga punimet minerale. Mundësia e trajtimit ujit në vend që të pim ujë të ndotur mund të pim një ujë në shishe ose ujë të trajtuar diku në shtëpi me një sistem uji, ose mund të jetë i nevojshëm një variant tjetër, sidomos në rastin e përbërësve natyror ose në rast se problemi është shkaktuar nga dotës jo natyror. Ai nuk mund të korrigjohet, ndërsa uji i puseve rurale shpesh është i papajtueshëm. Pika e trajtimit përdor pajisjet që janë të zakonshme sot nga individët janë bërë më të vetëdijshëm për çështjen e cilësisë së ujit të pishëm, duke patur parasysh se teknologjia e lartë apo projektet komplekse mund të mos jenë më të mira se projektet e thjeshta. Megjithatë, në rastet e nitratave dhe disa ndotës të tjerë mund të jetë më e lehtë e leverdishme për të gjetur një burim të ri uji sesa përdorimi teknologjisë ekzistuese për heqjen e nitrateve që mund të jetë të kufizuara dhe vështirë për të zbatuar. Këto trajtime janë shpesh të kufizuara dhe të kushtueshme dhe nuk mund të jenë të leverdishme për trajtimin e vëllimit të madh të ujit. Klorimi është metoda më e zakonshme e trajtimit për vrasjen e bakterieve dhe viruseve të caktuara. Temperatura e ujit, pH, cilësia e përgjithshme e ujit, si dhe koha e kontaktimit me ujin, nivelet e larta të turbidetit lejojnë bakteriet për të fshehur dhe kështu kërkojnë kohë më të gjatë kontaktimi për të eliminuar. Doza e klorit duhet të rritet kur përbërës të tjilë si hekuri, magnezi, sulfuri dhe amoniaku janë të pranishëm për shkak se ata përdorin klor të kombinuar me klorimin. THMS-ja formohet kur klori kombinohet me lëndë organike dhe mund të jenë të dëmshme për shëndetin e njeriut. Prandaj, në qoftë se uji fillon të trajtohet, kur përmbajtja e lëndëve organike është me nivel të lartë, metoda e trajtimit me klor duhet menduar me kujdes. Turbiteti, grincat metalike dhe llojet të caktuara të ngjyrave klorike janë hequr nga uji, nga pajisjet mekanike të filtrimit. Megjithatë, ndryshe, njësia e karbonit aktiv, filtrat mekanik nuk janë të rekomanduar për të hequr kimikatet organike. Filtrat e ujit në shtëpi mund të çojnë në nivelin e lartë të mikrobeve, por kështu mund të ndalojnë filtrimin e ujit. Uji i filtruar nuk tregon nivelet e ulta të klorimit. Pasi uji kalon përmes një sistemi filtrimi, për të hequr këto organizma që i rezistojnë dezinfektimit, filtrimi mund të jetë alternativa e vetme, por gjithsesi, për të pasur një jetë të shëndetshme, ne nuk duhet të ndotim tokën, por edhe ujin që pim duhet ta konsumojmë në mënyrë më të ditur.